e apelit kundër krimit organizuar dhe korupcionit ka shtyrë për nesër vendimi për ankimimin e jamar bër Maltezit. Këj fundit kundërshton vendimin e shkallës së partë të gjukatës për sekwestrimin e 25 pasurive. Në njësit të seancës e sot me prokurërie posaqme kërkoj që nga trupa gjukuese e apelit të përjashtojë gjyqtarja Iliriana Oldashi. Si pas prokurorve të spak, shkak është konflikti interesit. Dë ditë më parë, e apelit vendosin ndryshimin e masës e sigurisë për dhëndrin e ishkoj ministri Sali Berisha, nga arres me burg në arres shtëpie